Deputetja e Partisë Demokratike, Jorida Tabaku, e cilëson si të pa mënduar dhe kriminale marjen e 600 milion eurove kredi nga qeveria. Tabaku ngre shqecimin se vendi unë po merë kredi me interes disa më të larë se marrin vendet e rajonit. Deputetja e Partisë Demokratike, Jorida Tabaku, e cilëson si të pamenduar dhe kriminale marin e 600 milion eurove kredi nga qeveria me një norm interesit lartë. Si pas antarës e Komisionit e Ekonomisë, dalje në tregu në dërkombëtar të regon pa përgjeshmërin e qeverisë në menagjimin e borgjit, që është shumë më posht edhe se vëndet e rajonit, pasi nuk mori kredite ofruara me interes në nivelin 2%, por po merë tani me nivelin 6.12%. Përveç një qështje pa përveç një qështje arogance në vendimarje, kjo është dhe një qështje korruptive. Shqipria në 10 vitet e fundit ka marë 2.8 miliard euro borç. Shpesh edhe për para maturimi, duke pas parasysh dhe kostot e tjera që vinë nga administrimi borçit, kostot që vinë nga ndryshimet e kursave të këmbimi, nga marja e një kompanije që merët gjithmonë për të administruar këtë procesin e euro Bondit, i kanë shkaktuar budget shtetit një shumë të palogaritëshëm. Të gjitha këto lëvizje dhe diferenca kanë treguar që administrimi i borgjit ka qënë totalisht i papërgjejshëm. Në përgjithësi të ardhurat janë rënje, në rënje dhe konsumi është në rënje dhe bugjeti shtetit është duke undikuar jashtë zakonisht nga kjo situatë. Normalisht gjithmonë Eurobondi nuk është marë për të mbuluar gropat që ka bugjeti. E pyetur në bijgjetit e raportit të Manival, deputetje e partiz demokratike, thotë se mungesa efekt shmëris institucionëve në luftën kundur pastrimit të parave dhe nismat e qeveris, si ajo e amnistis fiskale, janë faktore që e mbanë Shqipri në listën gritë të pastrimit të parave, duke e para të edhe si rezik për ekonomin informale dhe procesin e integrimit në bashkimin e Europian. Ka një problem real me pastrimin e parave. Kjo lidhet me dy element, së pari me zbatimin e këture ligjeve në praktik, që nuk është të kanë siel në ndryshim, se se pastrimi parave ka vazhduar, dhe së dyti me rezikun potencial të nismave të qeveris, amnistia fiskale, legalizimi i kanabisit, po një kosisht dhe pashaportet e arta. Në fakt edhe në raportin e kaluar, po edhe në këtë raport, përmëndet reziku potencial i ligjit amnistis fiskale fiskale, i cili me gjithëse nuk është miratuar, vendos një pikpytje shumë të madhe për pastrimin e parave. Ashtu si që përmëndën dhe raport në Departamentit Amerikanë të Shtetit, si sektori turizmi, të lojrave të fatit, për një kosisht edhe aji që lidhet me sektorin e ndërtimit. Përsa i përket raportit organizatës e kombeve të bashkuara që të regonë se Shqipria është këtyrë në rrugë tranzit për drograt e forta dhe grupet kriminale shqiptare janë bërë ndikuese në Europë dhe Amerikën Latine Tabaku thotë se institucionet kanë dështuar të luftojnë mos batimin e ligjit. Ne kemi një mangësi për kontrolin e territorit dhe kjo kërështë kjo pa për të kontroluar teritorin, trafiku në drogës, është duho këthyrë në një rezike dhe për vëndet e bashkimit e Europian, dhe së dyti, ë, me nevojën që ka pasur qeveria për të kaluar ligjin legalizimit të kanabisi për qëllimi mjekësore, ë, kur qërtësisht të ka situatën një ashtë kontroli. Një tregi tilë mund stimuloj një kosisht dhe ekonomin informale në këtë drejtim, dhe është totalisht i pa dhe i pa manajgjushën bindur se legalizimi i kanabisit për qëllime mjekësore nuk do të ketë as një efekt pozitiv në bugjetin e shtetit.